A duhet të mbyllet TikToku në këtë rast, apo vetëm dihet menaxhohet si e tha edhe krenarja, apo drejtohem kështu pasi që jemi në debat dhe mos e bëjmë shumë zyrtare. Tash, a duhet edhe a do ta mbyllja, domethënë nëse do të varej kështu prej meje, po besoj që do t'i bashkohesha asaj që e tha krenarja, nevojitet një lloj aftësie menaxhuese, besoj, një lloj sensibilizimi shoqëror, dhe besoj që gjitha shoqënitë kanë kalu dhe vazhdojnë me kalu në për kësi lloj problemesh dhe aftësive të menaxhuese, por duke i pas parasysh tash se ne kur shtrohet kjo pyetje, duhet me marrë për bazë që çështja e TikTokut edhe pse për dikon mundet me tingëllu si temë luksi, aktualisht nuk është temë luksi, sepse njerëzit do e mos po bashkëjetojnë me jo vetëm me rrjetin social TikTok, por me gjitha rrjetet sociale të tjera. Unë duke e pas për bazë, tash merrem me fushën e mësimdhënies edhe zakonisht preokupimi im është janë gjeneratat e reja, përkundër se ekziston një cenzurë, natyrisht është një moshë e përcaktuar, nën moshën 13 vjeçare nuk mundet me u hap akont në TikTok, ekzistojnë edhe disa politika cenzurimit, unë nuk e kam pasur që këto kanë treguar ndonjë rezultat në terren. Kemi çdo ditë, pothuajse çdo ditë trende të reja të përhapura nëpër TikTok, trende të vetlëndimit të gjeneratave të reja, sidomos këtu është targeti im. Unë nuk është që preokupohem, natyrisht si shoqëni preokupohemi për gjitha grup moshat, por tek e fundit individët e rritur janë vetë ata që duhet me qenë përgjegjës për sjelljet e tyre, por kur flasim për gjeneratat e reja, tu e po domin që është e shkaktu TikToku, unë i bashkojmë kësaj pjesës e njerëzve që mendoj që në këtë momentum kur s'po shohën ndonjë aftësi menaxhuese, më e mira do të ishte përkohësisht të bëhet një mbyllje TikTokut. Redion, nëse po më dëgjon, si e sheh këtë pjesën? A është vendimi i duhur mbyllja e TikTokut?